Atëherë e hapim kalendarin vjetor të ekspozitave me një hulumtim të Lek Xheloshit. Është një hulumtim në arkiven dhe në koleksionet e Det Jakovs, Pjetër Raboshtës dhe Geg Marubit, një hulumtim i gjatë pa leka, për të cilin do t'ju flasin vetë për këtë projekt, do thosha një ndër më të veçantit e Muzeut Marubi, e kalendarit të viteve që ne kemi pas. Kështu që unë ju falenderoj që edhe se një herë ka përplasje të ndryshme aktivitetin jetën e orë, asnjëherë ju nuk e lani Muzeun Marubi vetëm. Kënaqësi e madhe që jeni këtu mes nesh për herë. Kështu që fjalën ja kaloj Leks për punën e jashtëzakonshme. Leka. Mirëmbrëma gjithëve, dëshiroj t'ju them që kjo punë ka nisë faktikisht qysh në momentin kur kam fillu punë në arkivin Muzeut Marubi, me 1 shtator 2017, ku më dashur me kërku jo gjithmonë për veti, por edhe për tjerë lloj materialesh. Më mend më i veçantë ka kanë një furr buke që kërkohet e foto ku është prania buksa, më kupton për shembull. Gjatë këtyne kërkime ne kena has në mënyrë aksidentale në kuptimin e mirë të fjalës lloj materialesh, lloj temash, lloj situatash, të cilat gradualisht kanë fillu me marrë formën e tyne. Rasti më ikonik ka qenë kur Gjiçan Bedani më besoi hulumtimin e parë me arkivin e Det Jakovs që në vitin 2020, megjithëse ishte ekspozita më e gjatë në kohë e majtur në hapun në Muzeun Marubi, ajo nolli fatkeqësisht në kohë të pandemisë ku u vizitu proporcionalisht pak në raport me pasunin e madhe që bite arkivi i autorit ton në fjalë. Mas saj ishte ekspozita Pjetër Raboshtës që e kuroi profesor Sefpaci, e për cilën unë isha, si të thush, asistenti ose koordinatori që do të transferohet materialet e ndryshme për t'i mundsu profesorit hulumtimin e tij. Momentin kur këto tri situata u bën bashk, filloi me dalë në sipërfaqe prania një skulpturet, ekzistenca e një oborrit, një familje të rëndësishme qytetit, të asaj të Marka Karriçit, edhe të një arketipit mitologjik që e gjajmë në historitë artit, qysh nga modelet greko-antike deri tek rilindja italiane, tek poezia e Rilkes për shembull, që është Venusi, që është hynesha e dashonisë, edhe një bukuri e ideale të përsosur. Aty dolën pa 3 momente, 3 cikle të cilat jam përpjek me i organizu nëpërmjet rrugtimit tuaj në hapësinë, unë për këtë dëshiroj me u fol. E filloni në vitin 1940 me darsmen imagjinare, që u quajtë e tillë për faktin se nuk po martohet e kërkush. Thjesht Instituto Luce, një për institucione më të rëndësishme të filmit dhe të propagandës gjatë periudhës fashizmit, kishte sjell me porosi 2 kino-operator, njëri prej cilëve dihet edhe me emrin Alfredo Cecchetti, për të dokumentuar këtë ritual karakteristik të darsmes në qytetin tonë, cilën ne e kishim njohur nëpërmjet pikturës, bën fjala, Hidromenoja. Dim gjithashtu që edhe Hidromenoja vetë kishte përdorur si model, si arketip gjurmë e fotografisë që kishin lanë Marubët edhe ai vetë. Në këtë rast kena risinë e futjes së kamerës filmike, pra të një ngjarje e cila zhvillohet në vizje e sipër. Edhe historia e kino-operatorit në fjalë mas 44-shit, kur edhe regjimi edhe kahu i orientimit politiko-ideologjik ndryshoi, ai meti për një periudhë gjatë në limbin e qendresës në Shqipni, por edhe të dokumentimit tashmë ajo për propagandën fashiste, po për atë komuniste. Një autor, Cecchetti, i cili nuk dihet kjo gjë, nuk është e thanur shumë, por ka qenë edhe instruktori më i parë i kino-operatorëve shqiptar për kinostudion e Magjan. Masanai historia e tij noll me riadhësimin në Itali, por për këtë është marrë gjanë e gjatë një tjetër autor shqiptar, Roland Segu, i cili ka dedikuar edhe një film. Masanai ju shifni oborrin e Marka Karriçit, shifni gjeometrinë e estetikës së oborrit, shifni edhe praninë e një personit që duket si polic, nuk kuptohet mirë, domethënë se çfarë është, por gjithmonë marrëdhënie me Venusin, me këtë hyjni. Një dimension, një metafizik që jam i sigurt për çdo që ka vizituar ekspozitën që la mbrapa Gregory Crewdson e ka gjetë tek fotografi amerikan, tek mënyra se si ai organizon enigmen e disa subjekteve dhe disa ngjarjeve që nollin në një bosh, në këtë rast Amerikës e jo të oborrit Shkodran.
Masanaj keni me pa ciklin e baletit Karro Di Tespi, që në arkivin e 3 autorëve ekziston nga hulumtimet e mia vetëm tek Dedi Jakova, e ku gjithashtu shihni gjurmët e një pikture që në shekullin 19 kishte të bante me sprovat e Edgar Degas, të impresionizmit, kërkimit dritës, kinetikës, lëvizjes etj. Çdo gjë përfundon mas kësaj apoteoz, mas kësaj freski që bin balerinat në triptikun e epilogut të ekspozitës që i përket autorit Pjetër Raboshta, repertori i cilit fatkeqësisht në arkivin ton vjen në pjesën dërmuese pa tituj edhe pa data. Por aty shohim faktin që shtëpia Marka Karriçit tashmë është shndërruar në shtëpi pionierit, pra kuptojmë zhvillimin edhe transformimin politik të qytetit, por edhe të vendit ku po jeton të Pjetër Raboshta. Shihni një frym më dramatike të subjekteve që janë të zhveshur disi nga atisi sensual edhe magjepsja që shohim tek Gega dhe tek Deda në darsmen imagjinare dhe në baletin Karro Di Tespi, por shihni gjithashtu edhe momentin kur për arsye të ndryshme skulptura e mirënjoftën e historisë së artit Venusi tashmë zëvendësohet nga një skulpturë tjetër e cila flet për një shqipojë edhe për 2 fëmijë që nuk janë engjëjt e Rafaelit, por që një farë mënyrë na tregojnë pak për këtë dimension edhe për këtë ndryshim të parikuperueshëm që i psoi qytetit deri në kulmimin e viteve 90 kur jo vetëm skulptura edhe shtëpia u asgjësu përfundimisht nga prezenca e këtij qyteti dhe memorisë të tij. Kështu që unë ju falenderoj për pranimin tuaj, du me falenderuar në veçantë tanë kolegët e mi që kanë bërë mujtun realizimin e kësaj ekspozitë, në veçantë mjeshtrin Isuf Huti që ka realizuar kornizat me po të njëjtën delikatesë me cilën ne përpiqemi me ju sjell printimet e riprodhimit të arkivit ton. Faleminderit. Atëherë ekspozitën e deklarojmë të hapur edhe faleminderit. Perciò mi accorgo